Mi mbrëma të ndërruar të shikues, ja ku takuam sërish në emisionin Këndë Vështrim. Unë sot kam të ftuar kryetarin e zyrës për mbrojtjen e konsumatorit, zotin Altin Gozhaj. Zoti Gozhaj, mirë se erdhët në emisionin Këndë Vështrim. Është kënaqësi që jam këtu në një pamje kaq të bukur të qytetit të plazhit të Durrësit dhe shpresoj që të kemi një bisedë që i lidhet shumë kusht dhe me sfondin që kemi. Patjetër. Unë dua ta nis me një ngjarje që ka ndodhur të dielën. Ju keni organizuar një protestë përballë bashkisë së Durrësit ku me disa shezlon aktivistët tuaj kanë protestuar për mungesën e plazheve publike. Në fakt, shoqata Zyra për Mbrojtje e Konsumatorëve dhe shoqata Reago, dy shoqata u bashkuan pikërisht një ditë diele, në një temperaturë ekstremisht të nxehtë, pasi dështuan në Fonjza për gjetur një pakë hapësirë që me çadrat tonë dhe shezllonët tonë gjejmë një hapësirë në plazhin publik, sepse plazhi publik nuk ekziston në Durrës. Është gjithë i plazh privat. Dhe forma e protestës synonte pikërisht t'i tregonte qytetarëve të Durrësit që kjo bashki ja u ka dhënë të gjithë detin privatëve dhe u ka marrë qytetarëve. Mos harrojmë që në qytetin e Durrësit kemi një traditë të vjetër, shumë vjeçare, që qytetarët e Durrësit të dielave zakonisht, shtunave, shkonin në plazh Durrësit me çadrat e tyre, me shezllonët e tyre, me mundësitë e tyre. Dhe jo më kot nuk mungonte asnjë shalqi me vete, pikërisht për të kujtuar një kohë kur qytetarët e Durrësit e kishin plazhin e tyre, deti ishte i tyre. Sot nuk e kanë më, ja u kanë marrë. Kryetari i bashkisë ja u ka hequr dhe ja u ka dhënë të tjerëve. Jo ka dhënë njerëzve të cilët ai ka menduar se duhet ta marrin, ndërkohë që kjo mekanizëm i kalimit të një pronësie publike që është plazhi i Durrësit, të gjithë privatëve të mundshëm dhe heqja çdo të drejtë çdo qytetari për ta pasur këtë mundësi për ta aksesuar, ka prekur dhe një sensibilitet shumë veçantë të qytetarëve të Durrësit, por jo vetëm të Durrësit, dhe Tiranës dhe qyteteve të tjera, që ka të bëjë pikërisht me njerëzit që nuk i kanë kushtet financiare që të shpenzojnë kaq shumë për shezllon dhe për çadra. Mendojmë për shumë një familje me 5-6 vet, që duhet marrë 5-6 shezllon. Çmimi shkon si me shkosh në një hotel, më kupton, është shumë shtrenjtë. Ndërkohë që ata nuk e kanë këtë mundësi, tarët e tyre nuk ja u lejojnë, le që ata mund të jenë dhe pjesë e tij kontingjenti që kryetari i bashkisë Durrës i ka quajtur 1 milion papunë të Shqipërisë. Dhe në një kuptim apo në një formë, kjo quhet të diskriminosh, të bësh diskriminim klasor për 1 milion njerëz. Sipas logjikës së bëni përgjigje direkt bashkinë Durrës për këtë skuadër. Absolutisht personalisht zoti Ivan Gjushtako, si përgjigjës kryesor, unë kam qenë në Durrës 4 vjet, 5 vjet me radhë duke protestuar për këtë temë. Mos harrojmë, kam qenë në zonë jo vetëm të plazhit Durrës, por edhe në zonën e Golemit dhe të Malit të Robit dhe të Shkëmbit Kavajës, kam bërë këto protesta. Kam marrë në qytetin në plazhin e Durrësit, kam bërë këto protesta vetëm vjet për shembull. Mund të mbash mend që unë kam akuzuar direkt policinë bashkiake të Ivan Gjushtakos, e cila bënte korrupsion me plazhet private, ku pjesa publike e plazheve që kishte lënë gjoja bashkia, prapë ishte nga privati dhe ata nuk i kishin, por merrnin lekët e tyre, fitimin e tyre. Nuk mund të neglizhojmë dot që gjithë dhënia e plazheve publik në plazhet e Durrësit është në shkeljet plot ligjit. Ivan Gjushtako ka një miratim të Këshillit Bashkiak për një sipërfaqe X caktuar që duhet jepet publikut, dhe ai prapë ka lënë këtë dhe kjo është pjesë e një korrupsioni të zakonshëm. Se duhet është një Këshill Bashkiak, domethënë. Ka kjo është ka interesa brenda Këshillit Bashkiak? Un kam bindjen që shumë anëtarë Këshillit Bashkiak janë pjesë kësaj torte të madhe, që është rëra e detit, që u kanë marrë qytetarëve dhe u kanë dhënë privatëve. Po ta shohësh gjithë plazhin e Durrësit ka një specifik shumë veçantë, është nga plazhet më të bukura të Shqipërisë. Është nga zonat më të vlerësuara në MSD, performancë, strukturën që ka. Dhe ndërkohë ka shumë ndërtime. Dhe të gjitha këto ndërtime ndalen dy kategori. Janë ndërtime për qëllim e banimi, të atyre që kanë dy shtëpi, për shembull, një shtëpi plazhi dhe një shtëpi në qytetin e tyre, që mendet Durrës, Tiranë, diku tjetër. Dhe nga ana tjetër kemi të bëjmë me hotelet. Në të dyja rastet ne kemi të bëjmë me faktin që të dyja palët kërkojnë që të kenë një hapësirë për ta shfrytzuar. Dhe kjo përjashtonte në plazhin e Durrësit mundësinë e plazheve private. Pse? Sepse sasia e kërkesës është aq e madhe nga publiku, sa nuk lënë të asnjë metër vend për privatë. Që do thotë, kjo do të ishte në favor të qytetarëve, jo të privatës. Dhe bashkia do të kishte vënë policinë bashkiake që të mbronte plazhin nga uzurpator për të dhënë mundësi ta kenë qytetarët. Ne harruam një traditë shumë të bukur të plazhit Durrësit, që çdo kush merrte çadrën e vet dhe vendoste aty ku ai mendonte. Dhe plazhi Durrësit kishte kapacitet plot për të mbajtur këtë milet. Mjafton të shohësh sot, shkosh plazh Durrësit dhe e shef që ke shumë shezllone e bosh. Që do thotë, e ka zënë privati dhe publiku nuk ka mundësi as ta përdorë, megjithëse asaj nuk e përdor, sepse çmimi është shumë i lartë. Pra, kemi një disbalancë të kërkesës dhe ofertës nga njëra. Nga ana tjetër, mjafton të bësh intervista të qytetarëve dhe sheh që është një pjesë shumë e vogël. Dhe kur them shumë e vogël, që preferon që të ishte në plazh privat, pasi shumica do të donte të kishte një plazh publik. A ka patur ankesa në drejtim zyrës tuaj në lidhje me 4-5 vjet që ka ankesa pafund.
Dhënë, unë kujtoj një detaj, kur kam qenë në vitin 2010, 2011 dhe 2012, në këtë plazh Durrësit, duke treguar me gisht vendet. Qytetarët ishin publiku dhe nuk ishin. Ku kam treguar me statistika se si gjithë ky plazh është mbytur nga privatët, dhe ajo që kam më rëndësi për të shpjeguar këtë gjë është akti moral I kryetarit bashkisë, I cili ka shkelur çdo princip, çdo minimum lirie dhe të drejta qytetarëve, të qytetarëve Durrësit rreth parë dhe të gjithë qytetarëve të tjerë. Mos harojmë se ata që kanë blerë shtëpi në plazh janë kontribues në arkën e bashkisë së Durrësit me taksat e tyre. Është një mungesë totale për kujdesi, është një arrogancë e pastër publike e një bashkie e cila nuk do të di fare për interesin publik. Për më tepër, unë kam konsideruar këtë publikisht në deklaratë për shtyp dhe para bashkisë si një diskriminim klasor. Një bashki kundër të varfrit. Një bashki e cila nuk do të di fare për interesin atyre grave, pleqshve, të rinjve, fëmijëve, të gjithë qytetarëve të Durrësit, të cilat në kulmin e vapës, në ora 12 drekës, 2 drekës, 3 drekës, janë detyruar të vuajnë këto ditë një vapë të tmerrshme, një vapë sahariane, nuk kanë mundësi të freskohen. Sepse nëse do donin të freskohesh, ata duhet të shkonin në plazhin e Durrësit dhe të paguanin shumë para për këtë qëllim. Mos harojmë që në çdo shtëpi të Durrësit vjen ujë. Dhe kjo bën që vapat bëhet të padurueshëm. Jo të gjithë kanë mundësi të përdorin kondicioner. Dhe kjo e bën vapat të padurueshëm. Dhe kush do ishte ilaçi? Dieta që ka qenë gjithmonë. Dhe 10 vjet përpara, dhe 5 vjet përpara, dhe 15 vjet dhe 35 vjet përpara. Deti. Dhe Durrësi ka pasur të luks, ka pasur të mundësi dhe ky kryetar ja mori. Dhe ja dha miqve të vet, ja dha atyre që mendoja e të arsyeshme, sepse po të shosh, ke shumë hotele në plazhin e Durrësit, ke shumë pjesë të organizuara të akomodimit, të cilat ankohen se nuk kanë plazh privat për ta përdorur për veten e tyre, për klientët e tyre. Që thotë nuk është e vërtetë se është ndarë gjithë privatëve. Është atyre privatëve që kanë mikë kryetarët apo që kanë dhënë mundësi kryetarit që ta bëjnë kryetarët mendojnë që a vlen natyrë në një formë apo në një tjetër. Pse jo, dhe duke paguar para në dorë. Unë këtë nuk e di, por vetë logjika e ndarës si plazhi ta jep këtë koncept. Ndërkohë nga ana tjetër, ti ke një numër shumë të madh qytetarësh, të cilët përdorin shtëpitë e plazhit për qëllime turistike, për vetën e tyre apo për klientë që ata marrin me qira, që hapin shtëpinë e tyre me qira, të cilët vështeqën edhe kjo drejtë, dhe u ka dhënë rënd dhe vlera hipotekore shtëpive të tyre. Pse? Sepse kanë rënë çmimet e ndarës qiras. Pse? Sepse një njeri që merr një shtëpi me qira, ai di shumë që nuk ka një plazh privat, që nuk ka një plazh që ai mund ta përdori, dhe këtë as bëhet në kosto. Dhe këtë as bëhet në kosto. Kjo është një vjedhje që bëhet në farmacë, gjithë këtyre njerëzve që kontribuojnë për taksat e kësaj bashkie. Dhe kjo ka rënë ka ulur dhe vlerën. Atë unë do të bëj edhe një sqarim të vogël. Unë nuk vej me gisht Vangjush Dakun. Unë vej me gisht Vangjush Dakun, kryetarin e Velipojës, kryetarin e Shëngjinit, kryetarin e Golemit, kryetarin e Rrushpullit, kryetarin e Qerretit, kryetarin e Vlorës, kryetarin e Himarës, kryetarin e Sarandës, kryetarin e Ksamilit, të gjithë kryetarët e Bregdetit. Vërtet ka një trend. Por Vangjush Daku është në top listë. Është numri 1. Vangjush Daku ka një emër, është në listën kryesore, është i pari. Pse? Sepse të gjithë plazhet e ka dhënë 100%. Do thonë, kjo është bashkia model e të keqes, që i merret qytetarëve dhe i jepet privatëve dhe diskriminohet në mënyrë klasore gjithë shtresa e popullsisë, ajo klasë të varfërve, njerëzit që nuk kanë mundësi, ata që nuk kanë para. Dhe këtë ka bërë publikisht në një mënyrë indiferente, në mënyrë arrogante, sepse nuk është se ai nuk e dinte këtë gjë. Na ka gënjur disa herë. Ju kujtoj para 2 vjetësh dhe para 1 viti. Na premtoi, ku do të ndalë? Ju shprehet se 4-5 vitet e fundit keni organizuar vazhdimisht protesta. Po, kanë patur një impakt. Po ja këtë do të them. Dolën proteste, po themi të dielën, të hënën, del Daku dhe thotë 40% hapi publikut. Një gënjeshtër e madhe. Ka qenë në 2011, para zgjedhjeve lokale. Një gënjeshtër e pastër, e drejtë për drejtë. Daku gënjen dhe ka një aftësi të jashtëzakonshme për të mbajtur njerëzit me fjalë dhe për të mos realizuar pritshmërinë që ka publiku dhe ato premtime që ai vetë i bën. Kujtoj kolegun tim, zotin Leonard Dede, kryetarin e shoqatës Lago, që ishte shoqata bashkëpunëtore që ne organizuam këtë protestë para bashkisë Durrës, i cili tha një fjalë shumë të bukur. Tha se kuptoi do tha se si kryetari i Partisë Socialiste tha që na foli për shëndetësinë falas, i ka shpëtuar ky detaj. Plazhi falas. Që do thotë, dhe këtë kishte pa lekë, nuk ka nevojë të bëj buxhet për këtë gjë, ndërkohë që e kishte publiku këtë gjë dhe ja morë. Mos harrojmë një karakteristikë të veçantë, që kjo ka dhe një karakter politik kjo histori. Nuk është thjesht një karakter bashkiak. Pse? Sepse po të shohësh nga Velipoja deri në Ksamil, të gjithë kryetarët janë socialistë. Dhe kjo është një model qeverisje. Që do thotë, këta pikërisht
për hir të raportit me qytetarët, duke qenë një forcë e majtë, kishin për detyrë t'i japshin publikut plazhin. Të djathët më mund edhe t'i japshin privatit. Po flasë ideologji partish, si ideologji politike. Është krejtësisht tipike që kjo është një parti e biznesit dhe jo e qytetarit. Pse e them këtë gjë? E them këtë gjë sepse këta kanë për detyrë më shumë se të tjerë ta bëjnë, sepse janë socializant majtë. Të majtët kanë prioritet publikën, jo privatën. Ndërkohë që ky model qeverisje i plazheve të Shqipërisë të jep një shije të keqe se ç'do të ndodhë në shtator. Sepse është një standard. Dhe ky është një standard që nga ndodh nga Velipoja deri në Samir. Çdo ditë duke ngushtuar, çdo ditë duke bërë më keq, çdo ditë për herë më keq. Por krahas hapësirës publike ka edhe probleme të tjera, domethënë, që sesionin qytetarët e Durrësit, siç është gjendja e autobusëve, okay. apo zhurmat e natës. Të merremi me gjendjen e autobusëve. Unë në Tiranë kam paraqitur një ankesë pranë kryetarit të Bashkisë Tiranës Luzim Basha për administrimin e keq që bën kompanitë e transportit publik konsumatorëve. Për shembull, në këtë pikë vape, në Tiranë nuk ndezin kondicionerët. Kthehemi në Durrës. Ktu është gjendja shumë herë më e keq. Nëse në Tiranë autobusët janë tipi i fundit, ndër më të mirët. Me përshtynë e linjës si kombinat, si uzinat të traktorëve, këtu në Durrës situata është skandalose. Këtu Durrës është më keq nga gjithë. Autobuset Durrësit janë në nivelin më të keq të mundshëm, janë pis, nuk bëhet fjalë për fjalën kondicioner. Fjala kondicioner është fjalë uaj. Qofse në Tiranë ne diskutojmë pse e fikin në një orë caktuar, këtu në Durrës nuk kanë fare. Dhe të mendosh që kjo është një bashki turistike. Kjo është një bashki që duhet të sigurojë një transport publik modern, plazhistë. Që të ndjen. Dhe kush janë njerëzit që përdorin autobusin më shumë? Qytetarët e kësaj bashkie, votuesit e kësaj bashkie, taksapagusët e kësaj bashkie. Mendon sa është fuqia punëtore që qarkullon në rrugën e Plepave nga kjo bashki. Pra në linjën e Durrës Plepa. Është jashtëzakonisht e madhe fuqia punëtore që lëviz. Dhe gjithmonë është një fuqi punëtore që nuk ka komoditetin e makinave private. Pra gjithmonë pjesa e varfër e popullsisë. Pjesa që nuk ka shumë të ardhur. Numri këtyre njerëzve është shumë i madh. Ta njerëz do të vuajnë kur marrin orarin e punës, për shembull rreth orës 4-5, në kulmin e vapës, do të bashkohen bashkë me plazhistët në gjendje krejtësisht djerëse, krejtësisht vape, është një torturë e vërtet. Është një torturë e vërtet. Një standard ekstremisht i keq. Mendo plazhistët pastaj që duhet ta shijojnë, pra qytetarët e Durrësit duhet të shkojnë plazh. Sepse ata e përdorin më shumë. Në çfarë kushtesh? Apo qytetarët e vinjave të tjera, që vinë nga qytetet e tjera, që ndalojnë stacionin e trenit dhe marrin autobusin e pleve për të lëvizur, për shkuar në plazh. Situatë skandalose. Është një arrogancë, është një mungesë totale interesi e kësaj bashkie. Asgjë nuk ka bërë. E kemi ngritur këtë çështje disa herë. Ju kujtoj për shkak që në Tiranë, në vitin 2010, ne kemi bërë një protestë në bulevardin kryesor të Tiranës, në 14 mars ditën e verës, ku kishim vënë Bashkinë e Durrësit, Bashkinë e Tiranës dhe Bashkinë e Vlorës si top lista e shërbimeve më të keq transporti publik dhe kishim vënë emrat e linjave. Nëse në Tiranë kishim vënë kombinat këtu në studio, në Durrës kishin vënë linjën e plepave, në Vlorë kishin vënë linjën e ujit. Situatë skandaloze. U flas 2010. E bën përsëri 2011. E bën përsëri 2012. E bën përsëri 2013. Domethënë, i kemi dalë borxhit. Nuk kemi lënë herë pa dhe asnjë reagim. Dhe kur them asnjë reagim, është standardi i kësaj bashkie të mos ketë asnjë reagim. Vanjush Dago ka një stil shumë të mirë qeverisje, të mban me llafe, të mban me premtime, por kur nuk vepron. Dhe ai ka dalë kaq vjet që të ketë sukses në këtë lloj modeli, por ndërkohë njerëzit vuajnë akoma. Dhe vuajnë për herë më shumë. Dhe shkalla e të keqes vjen duke u rritur, vjen duke u përmirësuar. Kapim dhe elementin e linjës së transportit Tiranë-Durrës. Është një linjë skandaloze. Në verë ajo bëhet për herë më e keqe. Nëse ti hyp në një furgon linjë, më thonë za linjë, sa nuk është. Flasim edhe për kushtet e trenit, domethënë. Flasim edhe për trenin. Nëse ti nisesh nga Tirana për të ardhur në Durrës për të bërë pushimet, kur ti arrin në Durrës, nervi jot ka vajtë aty ku s'ma më. Të kanë acaruar, të kanë ofenduar, të kanë lënë mes rrugës, të kanë bërë gjitha. Janë linjat palishme. As bashkia Durrës, as bashkia Tiranë nuk kanë ndërhyrë. As policia e shtetit nuk kanë ndërhyrë. Është një shërbim në rrezikshmëri të lartë teknike. Rrezikshmëria e lartë fillon që nga kultura e qytetarëve që mungon, dhe ti shef fëmijë të vegjël, që mamat i vendosin mu ke xhami i furgonit, mu përballë me ca stola. Që është gjë më paliushme në botë. Shoferi, as do me ditë, i ulë aty vetë, ja këtu ke stolin, fulet fëmia. Mu ke dritare, ju e dini çdo thotë kjo. Në ndales e makinës, fëmia mund të plasë kokën xham dhe di se si shkon. Dhe këta japin mënyrë më skandaloze. Nuk janë persona të cilët nuk kanë cilësinë e duhur profesional në shërbimin e transportit publik. Pajis makinat nuk kanë kushte teknike, nuk kanë siguracionet përkatëse për transport publik, dhe dihet që ndodh një aksident, dëm shpërblimi, ngelet jetim.
që t'jepi kompanisë sigurime, se nuk janë siguruar për këtë shërbim. Ndërkohë, nga ana tjetër, po ti shohësh, shërbimi është në kulmin e ditë keq. Një nga gabimet më të mëdha që ka bërë kjo bashki, ka qenë që ka ofruar një shërbim transporti Tiranë-Durrës deri në ora 7 mesdite. Me autobus. Më fal, po në konvere, këtë do të ishte deri 11 natës. Po ta shohësh, është përmirësuar një stacion, ka kushte më të mira, por ndërkohë që ai nuk ka asnjë vlerë, se s'ka bilet. Që do, nuk është një stacion, është një maketë sikur stacion. Ai nuk është stacion. Ai është një pikë ndalesësh, është një 10.000 ndalesë. Stacioni duhet kishte kushtet teknike të monitorimit të bashkiat për biletin e autobusit. Që do, çdo qytetar që vjen në autobus ka një bilet. Dhe kjo bilet përcakton një raport, një kontratë dhe kërkon dhe ligji. Kalim këtë treni. Ka filluar për të përdoret më pak këtë verë, sepse njerëzit nuk u dejnë me llogari. Dikur ata llogaristin ke një bilet treni kushton më pak se një bilet autobusi apo jo. Dhe kishin ato trenin si një mjet transporti për bërë plazh. Më fal po, nuk vjen në plazh, s'kan ku të shkojnë. U kanë nisur drejt në plazhit dhe kjo ka ndikuar që të bjerë dhe numri i plazhistëve që vinë me tren. Natyrisht që trenin s'më ngadal, por kostoja financiare një familje që nuk ka targot e tepërta, ka minimum, bën të llogarin me një bilet treni, shku dhe ardh, më në llogarit, më mirë që të shkojnë plazh, marr bukë me vete, dhe kështu gëzoi dhe unë. Në këtë vap të tmeshme mund të kem edhe unë mundësi ta shijoj pak freskinë e detit. Në këtë mundësi ata nuk bëhet fjalë. Dhe ky është një diskriminim i pasë klasor, në fazën e fillimit. Në kusht, kush janë iniciativat e ardhshme që do ndërmene? Po ne kemi vërejtur disa problematika në Durrës, marrim për shkak të sigurisë në plazhe. Sot fatkesisht është mbytur njëri. Në vitin 2007 për këtë bashki u ngritën 10 kulla roje detare në plazhin e Durrësit. Roje bregdetare, mungon. Po roje bregdetare, u vendosën dhe kjo bashki i la të ndryshken dhe pas para një viti i zhduku për skrap. Pse kush, se si, a është bërë ndonjë korrupsion, a është bërë ska transparencë publike. E kemi ngritur vjet, kemi kërkuar llogari kryetarit të kësaj bashkie, ku shkuan kullat? Kush i shiti dhe kush i mori lekët? Ke marrë përgjigje? Po do, kjo bashki nuk di ç'është përgjigje, nuk prononcohet, dhe ka zgjidhur. Ma ju zau ka një stil perfekt të menaxhimit të pushtetit që kur njerëzit ngrenë një shqetësim, ai buzqesh, ai thot patjetër, por nuk ke përgjigje. Askur as si dhe çfarë përgjigje do të ketë. Dhe u zhduku këto kulla. Këto kulla shërbenin që në një ndarje territoriale të matur mirë, të llogaristin nga pika A deri ke pika Z, e gjithë para gjithë alfabeti i plazhit, që nga lagjet, që nga fillimi, të kishte një pamje për 500 metrash në majtë të kullës roja, të shite se ku ka ndonjë problem. Dyta këto kërkoni dhe një motoskaf, shpëtimi. As një rast tjetër, as persona, as njerëz. Ju kujtoj që ka pas dhe projekte me shoqata që kanë ofruar trenin falas me kryqën e kuq, me shoqata të tjera, kanë sjell njerëz, por nuk është bërë asgjë. Domethënë e ka braktisur edhe jetën e njeriu. Dhe kjo është një kërkesë minimale që mund t'i bëjë kryetari bashkie. Të vendosi forcat e veta, verore, në kuadër policisë bashkiake, të ndihmës shpejt. Siç gjithë botën. Nuk lejohet të kesh një plazh si ky pa roje dhe pa një motoskaf shpëtimi. Ktu më pas me pa një situatë që dikush po mbytet, ai mbytet. Sa kush ta shpëtoi se s'ka mjete. Ai është larg, po. Nuk ka një motoskaf shpëtimi. Nuk ka një numër telefoni. Këtu në Durrës e thua është përmbytet filani. Nuk ka një numër telefoni që thua është ka një problem. Kjo bashki nuk e ka kryer as detyrim. E ka lënë plazhin si një mënyrë për të vjelur ca para dhe ka braktisur totalisht. Nga ana tjetër mungon numri i koshave të mjaftueshëm të derdhjes me turinat. Që do duhet kishte shumë kosha plerësh, një plazh kaq intensiv me kaq shumë njerëz në mënyrë që të mbledheshin kollaj dhe punojnë të bashkëaktë të rishin. Mos harrojmë që në qytetin e Durrësit, për shembull, problemi është edhe uji i pishëm apo jo? Jo, pa se shkon ku i pish. Marrim menaxhimin e plerave. Dihet që Durrësi është i famshëm për një standard fantastik të restoranteve. Dhe prodhimeve të detit. Por harrohet nga kjo bashki që këto restorante që konsumojnë kaq shumë produkt, prodhojnë kaq shumë plera gjatë ditës. Dhe mos harrojmë të flasim për ushqime peshku. A mund të jetë pastrohen këto plera natën vonë? Kur ndërkohë nga dreka në këto vap e deri në darkë, këto qelbin erë gjithë pallatet pranë. Sepse restorantet i marrin me turbinat e tyre të ushqimit dhe i hedhin në koshat e plerave. Këto duhet pastroheshin në oraret e drekës. Në mënyrë që të mos fillonte kalbja dhe dekompozimi i mbeturinave dhe të mbushnin gjithë qytetin me erën e keqe dhe me kaq miza dhe me kaq insekte. Që do thotë, minimumi për kujdeses që ka një standard turistik,
një qytet kaq i mrekullueshëm që ofron kaq shumë shërbime të mira të ushqimit të detit. Natyrisht ka dhe konsuma, po jo. Por ka dhe prodhim plerash. Dhe kjo bashki i treton sikur të janë plera urbane tipike të familjeve. Jo, janë plera suplementare, të cilat ndikojnë realisht në mjedis dhe në kushtet e higjienës. Dhe këto nuk e ka trajtuar asnjë ekspert bashkiak. Mendoj, bëj unë ekspertin që s'kam lidhje fare me profesionin e ekspertit fushës së higjienës. Po askush nuk e ka mësuar, e din, por nuk e intereson. Është një neglizhencë tipike që është karakteristike e kësaj bashkie. Marrim çështjen e ujit pishëm. Kemi ankesa pa fund në dorë, si suvenoi fare. S'po them për faturimet që është problem. Po suvenoi fare. Ky është një problem. Njerëzit kanë shpikur dhe historisht, njerëzit janë konfliktuar nëpër pallate për çështjen e depozitave, vjedhin unë njëri tjetrin nëpër tarraca, duke siguruar njëri nga pusi tjetri këtu tjetri aty, një situatë shumë e rëndë për unë. Dhe kjo bashki nuk ka marrë kur një monitorim të sistemit, ndërtoj mekanizma vlerësimi, që të llogarisë që në datën kaq korrik për shembull, kemi një ankesë të filan vend dhe të kanë shkuar punonjësit për katës, tujsjellësit, të monitoruar nga bashkia që po zgjidhin problemin. Këtu të ndodh problemi, hajtë ta zgjidhësh, sa para do të paguash në dorë. Që do thotë ka ca probleme absurde. Të kujtojmë për shembull çështën e mushkonjave. Durrësi ka shumë mushkonja. Bëhet e pamundur mbas ditja ndurës dhe darka për mushkonjave. Është një vuajtje, është një torturë. Ndërkohë që ka një rregull të artë në gjithë botën që në një periudhë caktuar të vitit, që është prilli në këtë rast dhe marsi, bëhet dezinfektimi. A është bërë ndonjë? Nuk është bërë. Kush ta bëj? Kush ta bëj? Bëhet dezinfektimi organizuar. Dhe ti, duke bërë dezinfektimin, e ul shumë numrin. E dyta, trajtohen me detyrë bashkisë kjo person. Kjo është totalisht institutit të shëndetit publik bashkë me bashkinë dhe me institutin e higjienës. Është krejtësisht kompetencë për bashkët. As është bërë asnjë. Dhe është e përcaktuar si dhe qyshetek. Mos harrojmë që Durrësi ka shumë zona kënaqëtore. Mos harrojmë në faktin që shumë derdhje të këqija të ujërave të zeza që bëhen në kushte papërshtatshme prodhojnë këtë gjë. Nga ana tjetër, në plazhin e Durrësit ka edhe një problem tipik që ka të bëjë me sigurinë ushqimore. Ti sheh shumë shitës ambulant, të cilët qesin produkte të paçertifikuara. Çdo të paçertifikuara. Personi që i shet nuk ka kontrolluar kurkush. Ai mund të shesë petulla, ai mund të shesë sanduiçe, ai mund të shesë çdo lloj ushqimi dhe s'ka asnjë dokument vërtetoj që në çka kush është prodhuar kë. Në vërtet kush është shtëpis, por certifikuar një për ta bërë këtë. Është një prodhim i palishëm. Kemi parë që shesin akullore. Ky që shet akullore, çfarë dokumenta ka? Si është prodhuar kjo akullor? E merrin fëmijët. Që do të kaca standarde të munguara totalisht, që janë edhe të pamundshme edhe për kontroll, sepse s'ka kush ta bëjë këtë. Ndërkohë që në shumë fast food-e ka çështje të sigurisë ushqimore shumë skandaloze. Nuk është problemi i bashkisë vetëm, është problem rreth par i AKO-s, i autoritetit kombëtar të ushqimit, DEGA Durrës, që është detyria rajonale e ushqimit të mbrojtjes konsumatorit, të cilët nuk e kryejnë detyrën e tyre, sidomos të verë. Sidomos të verë pasi gjithë dinë të pushojnë nga puna, sepse është bërë apeli publik i Partisë Socialiste që do të pushojë gjithë nga puna, me civila, me gjëra, marrë mesazhe dhe njerëzit nuk punojnë më. Ndërkohë që njerëzit nuk kanë shtham. Sepse han atë gjë që nuk e din se çfarë është, sepse mungon kontrolli. Një vaj i skuqur për patatet ka një standard caktuar. Këtu nuk jive ai standard. Dhe ai vaj dihet, nëse skuqet më shumë, sipas ligjeve ndërkombëtare, sipas standardeve ndërkombëtare, është vaj kancerogjen. Dhe ai vazhdon të skuq, vazhdon të skuq. Ndërkohë që kushtet e fast food-eve, restoranteve, nuk janë në kontroll. Pra ne nuk e dim se çfarë bëhet. Dhe ky është një problem shumë i madh apo. Nga ana tjetër, kemi problem tjetër në plazhin e Durrësit, që lidhet shumë ngushtë me sigurinë. Me sigurinë. Njerëzit mund të konfliktohen, njerëzit mund të dënohen, dhe s'din të veprojnë më njëherë. Dhe këtu faj ka edhe policia, edhe bashkia, edhe institucionet tjera. Dhe është një situatë e pasigurt të ditë. Pse? Pse njerëzit janë një gjendje paksa emocionale, që lidhet shumë ngushtë me zgjedhjet lokale, më vjen me zgjedhjet parlamentare, lidhet shumë ngushtë me gjendjen e sigurisë të munguar që po e ndjejmë, por mbi gjitha lidhet me faktin që njerëzit në këtë moment që kanë për detyrë të ruajnë rendin, ndjen krejtësisht të përkohshëm detyrë. Kam pas komunikim në Facebook me një policë, cili më thoshte unë kam frikë, thotë. Kur unë po ngrej një çështje për mungesë të rendit publik dhe të policisë, tha unë kam frikë, unë kam frikë të konfliktohem, sepse unë tha do të jem pa punë, pa kapele, pa uniform pas 2 muajsh dhe mua do më kaloj konfliktin familjen time. Dhe unë kam frikë të veproj. Dhe kjo është një moment shumë i rëndësishëm për diskutim. Sot Doris Pak ka ngritur një çështje politike në Shqipëri që ka të bëjë me pushimet nga puna. Kjo është absurde, thotë. Në fakt,
ajo thotë është absurde për njëmi veta, por në fakt u bëhet fjalë për të gjitha administratat publike, dhe policia është e para që po e shfaq këtë në jetën tonë përditshme. Nga mungesa e aktivizmit saj mjaftueshëm. Policia sot ndihet i friksuar që të angazhohet në ruajtjen e qytetarit, se thotë mund të pushojë nga puna dhe konfliktin që do kem me një qytetar. Po konfliktohet me një tjetër, a do ma përcjell familjen time pas 2 muajsh. Dhe kjo e sjell shumë të rënduar këtë gjë. Dhe në plazhin e Durrësit në këtë moment njerëzit ndjehen të pambrojtur këtë aspekt. Kam parë me shtëmi, skena konfliktesh në plazhin e Durrësit të vazhdueshme, brenda këtyre 4 javëve që rri këtu. Kam parë skena të vazhdueshme. Marrim edhe një moment tjetër shumë të rëndësishëm që ka të bëjë me gjendjen e shërbimit turistik. Kemi një problem tipik që lidhet shumë ngushtë me raportin e zhurmës dhe qetësisë. Ky është një plazh shumë intensiv. Këtu ka godina të vendosur në mënyrë shumë intensive. Ka qenë një politikë absurde e kësaj bashkie që ka kthyer plazhin e Durrësit në një xhungël betoni, në një xhungël ku çdo pallat është mbi një tjetër, ku çdo dritar është shef një tjetër dhe që ka një numër kaq të madh njerëzish. Problemi qëndron që këtu ka ca zhurmë të tmerrshme. Ke një muzikë të rëndomt, të kënduar me zë ekstremisht të lartë, që unë kur prej shumë vitesh as kam arritur të agjit do të përgjigjen, sepse duhet të kaq e lartë, dhe çfarë kënaqësi marr ata njerëz që dëgjojnë me një zhurmë kaq të madhe. Çfarë fitojnë ata nga kjo zhurmë? Këtë s'e kam kuptuar dot. Është një zhurmë ekstreme. Një zhurmë ekstreme. Një zhurmë e tmerrshme që i lën njerëzit pa gjumë, por me të gjitha është një zhurmë e shëmtuar, sepse muzika është e shëmtuar për kaq. Është një muzikë e cila acaron njerëzit. Nuk i kënaq, nuk i gëzon. Zhurmat e akustikës me cilësinë e mjeteve akustike që ta përdorin është akoma dhe më skandaloze. Dhe ai ka atë 100 metra larg dhe ata 200 metra larg, të gjithë pallatet, të gjithë banorët nuk flenë dot rahat. Nuk shohin dot televizor rahat, thonë vjen zhurma nga të gjitha anët. Ai këndon këtu dhe pallati që është përballë këtij pallati që është përballë atij pallatit, ja përcjellin zhurmën njëra tjetrës në formë të pasqyruar. Dhe atit që ka shpinë krejtësisht pa asnjë lidhje me këtë te, i vjen nga pallati përballë që përplasin. Që do thot është bërë një situatë skandalose, e pasuportueshme. Del në plazh të Durrësit, në vend që të qetësohesh, thua kur të iki nga ky vend se po të shmendë. Zhurmë të mërshme. Asnjë maskë bashkë. Pse? Se ata që bëjnë zhurmën kanë lidhje dhe interesa. Kanë lidhje dhe interesa. Ata që bëjnë zhurmën ose janë të fortë dhe zguxon njëri shkoj të uafrohet, ose paguajnë paratë dhe mbyllet kjo histori. Dhe ata vazhdojnë ta bëjnë zhurmën. Sa herë kemi gjetur në këtë çështje? Që 2006. Kemi protestuar të Durrës 2006. Për këtë çështje. Filmuam raste se si tre lokale ishin përballë njëri tjetrit dhe konkurronin njëri tjetrin me zhurmë, duke çmendur dynjan. Dhe të tre lokale ishin bosh, se kishte lidhë mesin e duronte të zhurmë që përkthyhet në tre pjesë. Pra kemi të bëjmë një situatë absurde, e cila është një neglizhencë totale dhe një mungesë totale respekti ndaj qytetarëve të Durrësit, ndaj turistëve, ndaj qytetarëve të Kosovës që vijnë dhe të Maqedonisë që vijnë këtu, dhe është një ofendim që i bëhet në mënyrë të hapur dhe arrogante nga kjo bashki dhe nga institucionet tjera përkatëse. Dhe kjo nuk shof asnjë lloj drite në fund tunelit, sepse siç e dim, kryetari i bashkisë gëzon gjithë suportin e qeverisë që po vjen dhe nuk besoj që t'i thotë njëri punoti. Kthehemi pak te pyetja më parë, domethënë kush janë iniciativat e ardhshme? Domethënë ju sili ne kemi filluar që të përdorim çdo mekanizëm ligjor dhe çdo mekanizëm publik, opinion publik për të detyruar. Mendojmë që përditshmëria e reagimit ton mund të ngasmoj interesin e qytetarëve të Durrësit. Kemi pasur shumë solidaritet këtë ditë. Direkt mas protestës që bën para bashkisë, duke bërë plazh para bashkisë, me rrobe banje, me shezlonat, me çadrat, ke shatrivani që nuk kishte ujë. Me fjalë, në këtë vap, mos këta shatrivani mund përballë bashkisë ujë tregohet se sa është neglizhuar ky qytet, sa është lëshuar. Dhe mendojmë që duke reaguar për ditë, do të kemi edhe qytetarë durrësak që reagojnë. Ne po planifikojmë që të organizojmë bashkë me Lëvizjen Reago, Zyra e Konsumatorëve dhe Lëvizja Reago, Shoqata Reago, të protestojmë, po planifikojmë këtë javë apo javës tjetër, prapë para bashkisë, po tashmë me qytetarët durrësak. Jemi qytetarë nga Tirana. Ideja është të jenë qytetarët durrësak që protestojnë për kërkuar plazhet që takojnë. Për kërkuar drejtën e detit, një drejt minimale. Drejtë e njëjta formë proteste? Po mbase pak më avancuar në numra njerëzor, mund të jenë 50, 60, 70, 100 veta. Mund të merrem pak dhe me shatrivanin, do punojmë fort në rrjetet sociale për të pasur një angazhim. Jemi duke vendosur dhe nëse besoj do të kemi një përgjigje publike dhe do të bëjmë një apel publik për datën, për ditën se si çu do ta bëjmë. Na kanë kërkesa bëjmë dhe në Vlorë, dhe në Shëngjin, na kanë kërkuar njerëzit,
që të bëhemi, po nuk e kuptoj dot pse na kërkojnë ne. Do të dalin vetë. Ne po shpresojmë të organizojmë diçka ku të vinë gjithë. Ideja është që ne dha mesazhin ton, puna është që qytetarët e Durrësit të bëjnë presion ndaj kësaj bashkie, sikur një herë në javë, çdo diel, sikur gjysor, sikur një orë, dalin para kësaj bashkie, në kulmin e vapës dhe të protestojnë. Këtë ende u marrin masat që kemi edhe pa ujë me vete, sepse në këtë vapë të madhe çmendesh. Po që se as Shatrivani nuk ka ujë. Më shumë të falenderoj kështë pjesë e këmë rështërë. Për mu është kënesi dhe shpresoj që qytetarët e Durrësit ta kuptojnë që e kanë në dorë fatin e tyre, mjafton të bëjmë presion kësaj bashkije dhe të mu se tolerojnë më gënjeshtrat e kësaj bashkije. Të ndërruar të rishikues, kështë e këmë rështërën për sot, ne ishëm bashkë me Zotin Altin Gozaj, kryetari i Zyrës për mbrojtjen e konsumatorit. Bashkë më rëpashëm në misione tjera.